cili do këmësor që nuk respekton normat e sjelljes përcaktuar në kodin rrugor ndëshkohet me një vlerë nga 500 deri në 2000 lekë të reja. Okej. Okay. Po se sa zbatohet kjo? Nuk mund themi saktësisht që ne kemi marr masa sipas kodit rrugor për kategorinë e këmësorëve. Kjo për faktin që unë nisa dhe çfarë, mungon një akt normativ se si do rregullohet mënyra e trajtimit dhe arktimit të një gjobe të vendosur në një këmësori, sepse proces verbal i konstatimit që ne sot kemi miratuar me ligj në lidhje me përpilimin e kundërvajtjes administrative, parashikon. Pra, ta themi pak më thjesht, pra ligji parashikon. Le, ligji parashikon sanksionin, për... por nuk parashikon rrugën se si do arktohet një mas ku kalon afati parashikuar. Pra, nëse ti je një drejtues mjeti dhe ke marr masa administrative, të ka kaluar afati ligjor dhe ti nuk i shlyen dot ose unë nuk i nxjerr dot nga të ardhurat e tua, mund të marrë si mas shtrënguese bllokimin e automjetit deri në momentin që të shlyen detyrimet. Kurse ndaj një këmësori, duke qenë se është këmësor, nuk parashikohet një sanksion i tillë dhe çfarë masë shtrënguese do merret nëse unë nuk nxjerr të ardhurat e vendosura nga masa administrative. Dhe në këto kushte besoj një masë vendosur ndaj një shkelsi për cilin ligji nuk parashikon si do arktohet, nuk do jap impaktin që ne kërkojmë. Përveç se do ketë një reagim social negativ do thosha ndaj policisë. Do flasim për një ligj që është miratuar në 98 dhe sot jemi në 2018. Ka 20 vjet që nuk ka gjetur zbatim dhe s'kemi pse nxitohemi sot pa rregulluar formën deri në fund me qëllim që të jemi korrekt në raport me këmësorët por edhe me ligj. Atëherë nëse ndajmë në pjesën urbane kryeqytet dhe pjesën interurbane, do thosha në pjesën urbane dominon kategoria e viktimave për shkak të aksidenteve janë pothuajse në 95% rasteve këmësor. Sot që flasim në analizën 10 mujore që ka mbyllë Komisariati Rajonal i Policisë Rrugore, do thonë nga 1 janari deri në 31 tetor, kemi 10 të vdekur, që 10 janë këmësor. Nga këta 3 të seksit femër, 7 të seksit mashkull. Por edhe zona interurbane, do thosha jo me saksi, ka një ndarje tek 60% e viktimave janë këmësor. Është pa mjaftueshme vetëm kjo pjesë që policia të punoj mirë me gjysmën dhe të mos merret fare me pjesën këmësorë. Pra gjysmën e keni fjalën drejtuesit të automjeteve. Sepse drejtuesit të automjeteve jo vetëm për shkak prezencës policisë, po edhe nëpër media, po bëhet shumë propagandë për të rritur kujdesin në rrugë. Përdorusit e mjetet të rrisin kujdesin në rrugë, të rrisin profesionalizmin e tyre, autoshkollat e kanë ngritur nivelin e tyre, pra është janë një seri masash që sillin këtu. Gjemi duke deri tani. Po, tash duhet të kushtohemi edhe media. Duhet të kushtoj shumë vëmendje sepse një përdorues rruge që ka një mjet në dorë, ka bërë një farkursi. Ka marr 5 informacione, aq sa i ka marr, një i ka marr shumë mirë, një i ka marr pak. Po përdorusi rrugës, këmësori, ndoshta në një gjë vogël fare që mund të jepet në shkollë, po dhe në shkollë vetëm në sistemin e ulët, dhe pastaj ai është i padijshëm. S'ka shumë informacion. Fillimisht mund ta rregulloj këtë gjendje që të hyjë në funksionim neni 200 i kodit rrugor. E kuptoj. Gjoba në dorë. Gjoba në dorë. Zoti Gjoba. Por të lutem, që të më pres, jo vetëm drejtuesit e mjeteve dhe biciklistëve.